Agjëron, shan, bërtet, e ngrit zanin. A, jo, jo, agjërusi i sjellshëm, i moralshëm, i butë, modest, i sinqert, i kandshëm, i amël. Atëherë ka me dëshmu për ty agjërimi. Se agjërim që bërtet nuk, nuk dëshmon për tyje. Kam thonë, o Zot, ky agjëronte, gruja nuk ishte rahat. Për shembull ka disa burra, për fat keq, da, gjatë agjërimit, bahen ma rebel, ma nervoz. Shkon i bërtet grues atje në kuzhinë. Aja 2 orë, mashallah, e ngrata nanat, gratë e tona, motrat e tona, 2 orë, 3 orë në kuzhinë, lodhje, Kurgja s'paske bo sot iftar? S'e paske pregadit fare? S'i ke hedh kryp? Oh. Ti a gjithë shkon e pagun në restoran edhe zoni nuk nijet. Së një thua, këtu të shpia pa pare, andaj është mirë të jemi pak më ngritur, ta ruajmi gjuhën, ta ruajmi syrin, të ruajmi vesh ka ndëgjojmë, me dur çka bëjmi me kam, se përndryshe ibadetet dhe adhurimet ose do të jenë në favorin tonë, pro neve, ose kundra neve. Allahu na fal gjynahet, me dije pa dije, Zoti na i pranoft agjërimin, na i pranoft namazin e taravijes, na i pranoft sadakat, iftarët çka i bajmi për vete ose që kena ftu dikan tjetër, çdo punë të mbarë dhe të sinqertë çka i bajmi, Zoti na i pranoft, e ata çka bajmi gabime, lëshime, Zoti na i falt, e inshallah përmirësohemi dhe korrigjohemi.